Vizita e delegacionit të BDI-s në Athinë nxiti shumë debat duke përfshirë edhe deklaratat kontradiktore në nivel të qeverisë. Lideri i kësaj partie Ali Ahmeti, i shoqëruar nga zëvendës kryeministrat Fatmir Besimi dhe Musa Xhaferi, sot u takua me ministrin e jashtëm grek Nikos Kocias, ku një nga temat e bisedimeve ishte edhe kontesti i emrit. E se çka u bisedua në këtë takim para medjave ka folur lideri i BDI-s Ali Ahmeti. Me rëndësi për ne është që sa më parë një kompromis të arrihet me qëllim që rajoni i Ballkanit perëndimor tërësisht të antarësohet në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Nga BDI thonë se antarët e qeverisë në vizitat zyrtare përfaqësojnë qeverinë, pasi që ata janë pjesë e qeverisë dhe kanë mandat dhe përgjegjësi për të biseduar për të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me të ardhmen e shtetit. Por kryeministri Nikola Gruevski është kategorik në lidhje me këtë çështje. Ai thotë se vizita e zëvendësve të tij është partiake dhe aty mund të bisedohet për të gjitha temat, përfshirë këtu edhe çështjen e emrit. E, to e partijska sredva, tako što, oni sami si kaželi, zašto kje razgovarat? Aji është takim partijak, dhe ta vetë kanë treguar se për çka bisedojnë, le të bisedohet për emrin, në të gjitha takimet ndërkombëtare bisedohet për emrin. Nuk e di një takim ndërkombëtar në të cilet nuk është folur për emrin. Oficiale, jo oficiale, partijake, është një teme vjetër. Po, por në cilësinë e përfaqësuesit partijak, si që tanë edhe ata. Përveç bisedimeve lidhur me çështjen e emrit, në takimin Kocias Ahmeti është biseduar edhe për tema të tjera, kryesisht për fshisësi të mirë dhe për integrimin e vendit në strukturat euroatlantike.